dëmtuar në këtë proces, më shumë se unë dhe motra ime, nuk është asnjë. Ne kemi qenë pa babajnë dhe pa nënën. Në ato momente nuk kam qenë shumë i vetëdijshëm, që më thonë na do të unë me nonën, apo më i dëmtuari në këtë proces. Më i dëmtuari në këtë proces, më shumë se unë dhe motra ime. Më shumë se unë dhe motra ime. Nuk është asnjë. Pasi që kam shkuar te babgjyshi, nuk kemi marrë ngushëllimet të mjaftueshme sa i përket rastit, se çfarë i ka ndodhur babait, por kemi marrë vetëm akuza se çfarë bëre nëna jote, dhe ju duhet të vendosni omë neve. Të vendosni omë neve, omë? Nëna në juaj. Edhe aty ka qenë një eskalim që unë nuk mujtë për të përballet. Raste ishte duke u shqyrtuar dhe nuk e dinim askush sakt se ku është problemi. Dhe unë si i mitër nuk munda të përballoj presionin dhe fjalet në atë kohë. Si unë, po ashtu edhe motra ime, kemi pasur nevoj për ngrohtësi dhe jo fjalë që nuk duhet të ndëgjoj një mitë. Po ashtu me agjallarët mi, kemi pasur kontakte shumë të ftohta. Në atë kohë, si që dinë të gjithë, ne kemi qenë pa babajnë dhe pa nënën, dhe askujt nuk i ka interesuar se a mundemi mja dalë apo jo. Pak kohë para se me imbush unë 18 vite, babgjyshi ka të rekur makinën nga stacioni policor Suarit. Dhe e ka dërguar në shtëpinë e tij. Në momentin kur kam shkuar tek babgjyshi, makina pra ka qenë e zbrazur dhe kam pyetur babgjyshin se ku janë mjetet e punës së babait. Është përgjigjur me "unë e di se ku i kam lënë". Pastaj kam shkuar për herën e dytë dhe nuk ishte me makina atë. Kur e pyeta se ku është makina, më tha se kam shtypur. Tu pra jam dje shumë i lëndum për arsyen se si është përgjigjur. Në drejtim të familjes së babit, se ko pas kohë motra ime është prezente në seanca. Dhe unë nuk mund të jem për arsye se jam jashtë vendit. Unë nuk mund të jem për arsye se jam jashtë vendit. Dhe ku? Dhe nuk dua që motra ime të dëgjoj fjalë çfarë nuk ka qefë të dëgjoj. To janë arsye pse unë me familjen e babait nuk i kam raportet e mira. Thank you.